Klodiana Spajiu është përfaqësuese i qarë kutë dursit në kuvendin e Shqipërisë. Ky është mandati i tretë, të cilën deputeti e cilëson si një vlerësim të qytetarëve, por edhe të forcës politike së cilës i përket. Në një intervistë të zgjeruar për Adrianet, zonja Spajiu tregon rrugëtimin e ndjekur duke parë të lidhur ngushtë me zhvillimet politike në vend. Unë pra në mandatin e tretë që jam antare e parlamentit dhe përfaqësuese i qarë kutë dursit, dhe në fakt ka qenë një privilegj shumë i madh. Dhe unë e kam konsideruar gjithmonë një vlerësim nga qytetarët dursak dhe nga forca ime politike. I kam provuar të dyja, edhe opozitën, edhe majorancën. Fillimi bile ka qenë opozita, që ndoshta se cila më vete janë dy shkollat ndryshme, sepse jemi përplasur me vështirësi nga më të ndryshmet dhe eksperienca është me të vërtet shumë e bukur, për të, nëse ti hynë në këtë rrugëtim për të përfituar diçka nga ana e kompletimit tënd si figurë, sepse besoj që në 11 vite gjithçka që kemi miratuar ose përpjekja që kemi bërë në parlament për hartuar projekt ligje të ardhura nga qeveria, ka qenë jo vetëm punë individuale, ka qenë punë në grup dhe shumë e rëndësishme për të mësuar nga të gjitha fushat. E vërtet që unë kam qenë kryesisht në këtë komision në çështjeve sociale dhe të shëndetësisë, ku problematikat janë shumë të gjëra dhe hasin shtresat ndryshme të shoqërisë, por përveç saj kam qenë dhe në komisione të tjera dhe jam aktualisht si në komisionin e integrimit, përpara kam qenë në komisionin e arsimit, në komisionin e sigurisë, pra secila ka fushat e veta të zbatimit dhe realisht e ndjej veten shumë mirë. Sepse në të vërtetë unë jam profesioniste e mjekësisë, por jeta të përballet me çdo vështirësi. Dhe them që kjo është një eksperiencë dhe një shkollë e re, por pa shkuar bangat e shkollës. Po ta mendosh pozitivisht, dhe mbi të gjitha është një lidhje e vazhdueshme me njerëzit, e cila mua nuk është se më ka munguar më parë. Por janë të tjera knajsi, të tjera problematika, ka ato luhatit e veta, vështirësit e veta që pa dyshim kur përbalesh me momentet vështira, mendon tërheqen, mendon, por prap me këto që kemi kaluar këto kohë vitin e fundit, mendoj që njëriu duhet jeti përgatitur për shumë situata, dhe situatat që po kalojmë vërtet janë të vështira, të pa provuara më parë, kemi kaluar dy situata shumë të rënda për të përballur dhe besoj që ky pozicion më ka dhënë shancin që të kontaktoj me shumë njerëz dhe të marr eksperjenca nga më të ndryshmet. Duke qenë një profesioniste e mjekësisë, deputetja Spajiu e cilëson këtë sektor nga më të vështirët për të menaxhuar. Duke theksuar se asnjëherë nuk mund të nisësh nga një pikë zero, përfaqësuesja e qarkut durrës në kuvend liston ndryshimet që janë bërë në këtë fushë gjatë viteve të fundit. Ajo ndalet në dy aspekte, të urgjencës dhe të sëmundjeve kronike. Pa anashkaluar situatën e COVID-19, deputetja thekson se duhet të rriten investimet në këtë sektor që ka pësuar ndryshime rrënjësore gjatë këtij 8-vjeçari. Çdo ndryshim kushtozohet nga buxheti i përcaktuar, si rënë zonja Spajiu. Unë do të mendoja që shëndetësia është nga sektorët më të vështirë për të menaxhuar, sepse në radhë të parë perceptimi është krejt i ndryshëm nga polaritetet politike, do të thoja, në thonjza se. Po ta shikosh si një qytetar i thjeshtë, nëse do të zhvishesha nga të gjitha pozicionet e mia politike, dhe do ta shikoja si një qytetar i thjeshtë që ka parë revolucionin dhe çfarë ka ndodhur të paktën në 10 vitet e fundit. Dhe do të them shumë sinqerisht që një nga arsyet e mia që jam shkëputur nga spitali për të dhënë një kontribut në politikë ka qenë shëndetësia, sepse mendoja që duke qenë aty ku me të vërtet bëhen politikat, mund të japësh diçka më tepër për të ndryshuar sistemin ose për të përmirësuar sistemin. Sepse asnjëherë nuk thua që nisesh nga një pikë zero. Është absolutisht e papranueshme që të themi që deri në X vit nuk është bërë asgjë dhe tani gjërat kanë ndryshuar totalisht. Por unë do t'ju marr ju vetëm disa aspekte të vogla të cilat unë i kam përjetuar vetë dhe si më thënë, kam parë se si janë ndërtuar si një fëmijë i vogël që rritet. Krahasoj si ka qenë
urgjenca, sistemi urgjencës 10 vite më parë dhe se çfarë ka ndryshuar dhe ku jemi sot dhe se sa vështirë do të kishim pasur ne të përballeshim me këtë pandemi nëse nuk do të kishin ndodhur këto ndryshime ligjore dhe nuk do të kishin hyrë në fuqi aktet normative dhe nuk do të ishin miratuar disa struktura kaq të rëndësishme. Nuk dua të hyj në detaje teknike, por nisem vetëm preka urgjencën, sepse në këto vite, duke filluar, do të thon nga viti 2013 e këtej, janë miratuar disa ligje shumë të rëndësishme që kanë paktur impaktin e tyre në shoqëri. Po e filloj me këtë të urgjencës mjekësore, e cila ka qenë një çorganizim i organizuar, do thoja. Pra, në qoftë se ne sot themi që kemi një ekip me kaq autoambulanca, një shërbim që është i përqendruar, një thirrje vetme që qytetarët, do të thonë, janë të tashmë të orientuar drejt kësaj thirrje nga ku marrin dhe shërbimin, mendo si ka qenë. Do thonë, ka qenë një katraure vërtet sistemi i më parshëm i urgjencës. Dhe nëse në një debat që kemi bërë kur shkuam të vizitonim dhe qendrën e urgjencës, qendrën kombëtare të urgjencës, tashmë një strukturë shumë mirë organizuar, ka qenë pikërisht ky. Nëse kjo gjëja do të ishte 5 vjet më parë, a do të kishim arritur ne standardet e sotme europiane? Patjetër. Do të thonë standardet europiane janë që në një kohë X të caktuar të shkoj të jetë prezente ambulanca që të bëtë ndërhyrja sa më shpejt për infarktin, për trombozën, të cilat kanë dhe këto kriteret caktuara për kohën e caktuar kur mund shpëtohet një jetë. Ose në lidhje me aksidentet. Tereni i Shqipërisë është një teren shumë i vështirë, nuk përflasim për zonën urbane, po flasim për veriun e Shqipërisë, pra ka terene shumë të thyera, ku nëse këto ndryshime ligjore do të ishin bërë shumë kohë më parë, pritshmëritë e qytetarëve do të ishin arritur shumë shpejt, dhe më të në shumë më herët. Ose të marrë disa rastit të tjera, rastin e partneriteteve të cilat janë shumë të akuzuara nga opozita. Në fakt, në syrin e qytetarit, se ne kemi një gabim shumë të madhë që ne e fillojmë me përbaltje, dhe pastaj, kur në momenti që çdo qytetar prek përfitimin, është tepër vonë se ka marrë përbaltjen para përfitimit. Në skem janë futur rreth 600.000 njerëz të cilët nuk janë të punësuar. Pra që më parë, përpara këtij lloji sistemi, nuk mund të siguroheshin nga ana shëndetësore pa paguar kontributin shëndetësor ose pa qenë në punë. Tani, nëse ti ke një sëmundje kronike, dhe kjo e vërtetuar nga mjeku i familjes dhe specialisti, ti ke të drejtë të futesh në skemën e sigurimit shëndetësor dhe çdo gjë e bën falas. E thënë ndryshe, ky është një ndryshim shumë i madh krahasuar me më përpara. Pra ku më preka vetëm dy aspekte, një aspekt që është i urgjencës, i emergjencës, të cilën ne po e provojmë sot, dhe një aspekt që është i sëmundshmërisë kronike, e cila është rritur në mënyrë shumë të shpejt për shkak të rritjes sëmundjeve kronike ose jo të transmetueshme. Por çfarë na provoi ne kjo pandemi? Kjo pandemi na provoi që ne kemi nevojë për investime të rëndësishme jo vetëm në sëmundjet kronike jo të transmetueshme, për të cilat e gjithë bota ka investuar shumë në dy dekadat e fundit, sepse e tillë ka qenë trendi i rritjes së sëmundshmërisë. Por ja që ndodhin dhe këto pandemi që brezyn dhe brezi i prindrëve ta nuk i kishin jetuar. Pra, përveç këtyre janë dhe këto smundje të tjera, smundje të infektive, në të cilat duhet jemi të përgatitur dhe eksperienca e këtyre 8 muajve ka qënë e jarë zakonçme. Dhe me të vërtet, kjo nuk ka qënë një pandemi me humbje të egzageruara jetër, si që ka qënë gripi spanjol. Por, ishte e vërtet që sëmundshmëria ishte shumë agresive. Pra, ajo përqindje e vogël që shtroheshin në spital dhe që vazhdojnë të shtrohen në spital, kanë vdekshmëri të lartë. Pra, do të thoja që parë në aspektin e qytetarit, pa e politizuar, pa u futur politika në mes, ka ndryshime rënjësore, të cilat në fillim janë dukur krejt të pamundura, dhe këtë ju a them me bindje, nisur nga histori reale që kam kaluar vetë, më thënë, në këto 12 vite,
Në seancat dëgjimore që kemi bërë me grupet e interesit, kujtoj fillimet e seancave dëgjimore me grupin e interesit që prekte pikërisht të urgjencën mjekësore, ka qenë një kundërshtie e jashtëzakonshme e grupit, sepse ashtu ishte mësuar. Do të thonë, ajo ishte përditshmëria e tyre. Koncepti i ri që hyri, krejtësisht i ri, solli gjithë këto ndryshime. Mos përmend pastaj pjesën tjetër të fushës së kardiologjisë, ku ne sot bëjmë të mundur që një infarkt në fazën akute shkon direkt në QSUT dhe merr një zgjidhje përfundimtare, por ajo është një shpëtim jetë. Këto janë gjëra të domosdoshme që unë them me bindje që duhet kishin qenë shumë kohë më para dhe ka qenë një gjë e brendshme e imja që thoja, po pse mos të jenë? Do të thonë kur ne bënim lëvizjet jashtë Shqipërisë dhe i shikonim gjitha këto gjëra të realizuara, pse mos të ishin edhe te ne? A mjaftojnë këto? Jam shumë e sigurt që nuk mjaftojnë, jo vetëm në sektorin e shëndetësisë, po edhe në sektorë të tjerë. Është vërtet që ka ankesa nga qytetarët, por po ta marrim në përgjithësi, është një situatë e menaxhuar shumë mirë në syrin e një mjeku. Pse? Sepse duhet nisem edhe nga kushtet që jemi, nga buxheti që ka shëndetësia. Do të thonë ne kërkojmë, patjetër që kërkojmë, siç bëhet në vende të tjera, siç bëhet në Gjermani, të rritet numri i tamponëve, po nuk duhet harrojmë që këtë buxhet që ka shëndetësia paralelisht me këtë po vazhdojnë shumë punë të tjera që janë të domosdoshme, investimet në spitale, pediatrit e reja, maternitetet e reja, pra jeta vazhdon pavarësisht pandemisë. Dhe unë them që kërkesat e qytetarëve duhet të jenë të vazhdueshme, pa dyshim. Dhe po nuk qe një çik shtysa dhe ngacmimi që bëni ju, që ngacmimi që bëjnë qytetarët nëpërmjet mesazheve të tyre, takimet e vazhdueshme, ankesat që merr prej tyre, edhe ne bëjmë në një gjumë. Unë nga natyra vet me punën time nuk jam asnjëherë e kënaqur. Kështu që kjo më bën shpeshherë të bie edhe në momente dëshpërimi, sepse them, oh, po kjo gjëja duhet ishte bërë pak më shpejt. Por me gjitha të, duhet pranojmë një gjë, që në këto vite, hapat që janë marë, kanë qënë të domosdoshëm. Paralelisht janë bërë punët, por në ato gjëra që kanë qënë shumë keqë, dhe kur them shumë keqë, realisht kanë qënë shumë keqë, jo për politikë, janë bërë përmirësimet të dukshme. Se si të ndryshojnë në të ardhmen, ka shumë, shumë rëndësi që ne të kalojmë këtë periudhën e vështirë të muajve, me qënë se është edhe janë muajt e vjeshtës, vjen dimri, bashkohet me epidemin, me SARS-CoV-19, do të bashkohet edhe gripi i stinës, pa dyshim ulen temperaturat, shtohen edhe problemet pulmonare, kështu që ne do të përballemi edhe me shtim të numrit të rasteve në urgjencë. Me zorë po e presin pediatrinë e re për qytetin e Durrësit, dhe unë me shumë kënaqësi them që ishte me të vërtet një investim i shkëlqyer për fëmijët. Me zorë po i presim neonatët e ri në maternitetin e Durrësit, sepse jetët e reja janë aq të rëndësishme sa them që sa më shumë ne të investojmë në rritjen e lindshmërisë, me këto bonusin e bebes, është një gjë shumë e rëndësishme. Ju do të thoni, mund të perceptohet si një gjë modeste, po është një nxitje. Patëm këto vështirësi tona me tërmetin, sepse nëse ne do të vazhdoni me projektet e banesave për çiftet, për martesat e reja, për çiftet e reja, edhe ajo do të ishte një nxitje shumë pozitive për rritjen e numrit fëmijëve në familjet tona. Problematikat janë shumë të mëdha. Duke fokusuar te problematikat me të cilat përballet Durrësi aktualisht, deputetja veçon pasojat e tërmetit të 26 nëntorit 2019. Janë 99 pallate për të cilat është bërë vlerësimi përfundimtar nga Instituti i Ndërtimit, ndërkohë që ambientet e përbashkëta do të riparohen nga bashkia. Janë 799 objekte të tillë, saktëson Sonja Spahiu. Po kështu janë në proces rindërtimi 8 shkolla. Pa dyshim që problematika kryesore ajo është çfarë na shkaktoi 26 nëntori, shumë i dhimbshëm që kur e kujtoj që po afrohem, më duket një gjë që s'dua t'i kujtoj fare ato dy javshin e mbas 26 nëntorit ku Durrësi u eklipsua. Por krahas problematikave
Unë për dit jam në informacion me bashkinë e Durësit për çdo lloj hapi që hidhet pozitiv. Duket sikur është në heshtje bashkia, por në të vërtetë është një punë shumë e madhe që bëhet. Është një punë që bëhet në grup. Është një punë që drejtohet nga qeveria dhe që është drejtuar në mënyrë të shkëlqyer. Dhe pse e them këtë? Sepse kam lexuar rreth tërmeteve që kanë ndodhur në vende të tjera, shumë më të fuqishme se sa vendi ynë. Ndodhi tërmeti në Itali pak vite më parë. Akoma janë njerëzit, ka akoma njerëz nëpër çadra, pavarësisht se kanë kaluar shumë vite. Nuk ka patur një praktikë të tillë që do ketë një familje një bonus. Është pak, është shumë, kjo është një gjë që është relative. Por është një bonus qiraje që në kushtet që ti nuk ke ku të shkosh, mund të marrësh një ambient me qira. Nuk është zgjidhja më e mirë dhe unë këtë e kuptoj. Dhe e mirë kuptoj të gjithë qytetarët që në një farmase janë të revoltuar sepse akoma nuk po zgjidhen dhe çfarë nuk po zgjidhen dhe do ta nis nga problematika kryesore që është sot. Nga ato banesa, nga ato pallate që janë të klasifikuara në dëmtimin DS4, DS5 dhe që presin një ekspertizë të thelluar nga Instituti i Ndërtimit. Ky është problemi thelbësor, sepse ato aktualisht nuk janë në shtëpitë e tyre, me atë bonusin janë duke jetuar diku tjetër dhe duan një informacion nëse banesa do të rikonstruktohet apo banesa do të prishet. Dhe i mirë kuptoj, sepse në një shtëpi është investimi i gjithë jetës dhe nuk është kollaj të thuhet që shiko, kjo do hidhet në herë dhe bashkë me të do hidhet në herë dhe gjithë çka ke ndërtuar ti në jetën tënde. Por në të gjithë biseda dhe takimet që ne kemi patur me Ministrin e Ndërtimit, së pari me Kryeministrin, me Ministrin që merret me rindërtimin, me Kryetarin e Bashkisë dhe me gjithë stafin që përpunon, dhe mbi të gjitha me inxhinierin me Institutin e Ndërtimit, ky është një proces që nuk kryhet shumë lehtë. Do të thënë, jo më larg se sa një javë më parë, ishim në institut bashkë me familjar. Dhe ato e kuptuar shumë mirë që kur del një ekspertizë e thelluar, nuk është çështje orësh, por është çështje ditësh dhe javësh do të thoja që punohet në ekip për të dalë një përfundim, nëse një pallat do të prishet apo do të rindërtohet. Dhe nuk janë pak, janë afërsisht 99 pallate që është marrë tashmë kjo ekspertizë e thelluar. Po a ka të tjera? Ka shumë, ka shumë. Në rajonin numër 4 dhe në plazh janë shumë, po sidomos rajoni numër 4, sepse plazhi mund të jetë, se nuk e them me garanci, mund të jetë një shtëpi e dytë. Po këto që i kanë shtëpiat që kanë vetëm një banesë, e kuptoj që janë në një siklet shumë të madh. Këto do të qojë problemin kryesor. Problemi tjetër që banorët dhe këtu kërkojnë zgjidhje, janë banesat që kanë ambientet e përbashkëta, të cilat banorët kanë marrë bonusin, dhe pas bonusit kanë aplikuar për të marrë për rindërtimin dhe kanë marrë edhe këtë të rindërtimit dhe janë shumë familje, unë i kam zjerë dhe dënat se e dhja që këtë pytje të marrë bonit, janë shumë familje që i kanë marrë këto, pra janë 2600, janë 10.500 familje që janë DS4, DS5, por janë 3.900 familje në bonus qeraje, por nuk duhet harrojmë që janë 799 objekte të cilat kanë këto ambientet e përbashkëta. Këto ambientet e përbashkëta nuk i rregullon dot ai që ka marrë atë pagesën për të rregulluar shtëpinë e vet. Dhe çfarë është bërë? Përsëri nëpërmjet qeverisë, në bashkëpunim me bashkinë, këto ambiente i takojnë ti rregulloj bashkia, por nuk rregullohet kaq kollaj, sepse do bëhet, është bërë studimi, është bërë projekti, ky projekt do miratohet nga qeveria dhe parat do merren përsëri nga grantet nga qeveria. Pra, jemi në hapat e duhur, hapat që ndryshojnë çdo ditë, që evolojnë çdo ditë. Nuk duhet harrojmë që janë në ndërtim 8 shkolla. Por nuk është pak, është shumë. Jemi në një situatë vështirë ne të Durësit si vjet. Sepse duke u eliminuar 8 shkolla, unë e kuptoj shumë mirë që të gjithë prindrit është problematik që sapo kanë filluar shkollat. Nuk janë të kënaqur, e di, e kuptoj, i mirë kuptoj. Nuk janë të kënaqur që shkojnë, e çojnë fëmijën e tyre në 8, duhet ta marrin në 10 e gjys, pastaj duhet çojnë tjetrin 11, duhet ta marrin në 1. Sepse e tillë është hapësira që ne kemi.
Disa prindër më kanë thënë, po mirë, po pse nuk e mendoj qeveria këto dhe të kishte marrë ambientin me qira dhe të ishte rregulluar. Po kjo pra është mundësia, se me qënë këtë hapsirë me qira për të futur një shkollë, nuk janë ai shkolla e të gjendën dhe sot në Durrës. Më thënë, ju që jeni në teren, që jeni gazetar, që unë e vlerësoj jashtë masë e punën tuaj, sepse është shumë e vështirë dhe ju përballeni ju të parët, pastaj nëse përpara se të vinte ne, më kollaj ju kanë ju. E kuptoni shumë mirë që Durrësi ka që janë hapësirat ndërtimore. Dhe nuk është kolla e ti thua është një prindi që unë po marrë një ambient me qera në një zonë që mund të ketë, nuk e di, të ta them kotë në plash, dhe ti do të qosh mirë në plash. Ndaj është menduar që të ketë një zgjidhje të tjilë, pra është menduar nga Ministria e Arsimit në bashkëpunim me drejtorit rajonal, që zgjidhja tjetë e tjilë e përkoshme dhe përpunohet intensivisht që këto shkolla të mbarojnë për para afateve dhe me një cilësi që tjetë krahasuar me ndërtesat europiane. Pra, kur themi me ndërtesat europiane, dhe në bisedat që kemi patur për sëri me institutin e ndërtimit, në është dashur që edhe ne të mësohemi me disa terma që i takojnë inxhinierisë ndërtimit. Që këto të përballojnë jo më tashmë tërmete 7-8 balë si që kanë qënë të parashikuara, por duke parë që zonën sismike dhe për të patur një siguri për të ardhmen, të përballojnë tërmete 9 balë dhe më tepër. Unë them që jemi shumë e fat që tashmë është një kryetare bashkie në detyrë që është e kësaj fushë dhe që punon intensivisht për të arritur rindërtime dhe ndërtesa të reja që të kenë të gjitha kushtet e domosdoshme nga ana teknike. Do të thoni ju, po këtë punë e bëjnë teknikët? Po e bëjnë teknikët. Po ekspertiza është një gjë shumë e mirë dhe kur ti je e kompletuar me ekspertizën vetë nga formimi yt parsor, siç ndodh në rastin tim konkret me veshëndetësin, është një gjë e jashtëzakonshme, them unë, kështu e mendoj në konceptin tim, që formimi primar ka shumë rëndësi, sepse unë ju përmenda, ju thash që shkolla bëhet shkollë, parlament, po unë nuk mund bëhem dot ekonomiste. Pavarësisht se i lexoj ato shifrat, mundohem të marrë informacion për ekonomin, po në qofë se unë përbalë do kem debat një ekonomist, do dalë e humbur. Por, a është një shqetësim për mazhorancën fakti që kryetarja bashkisë Durrës është emëruar, ky është një proces që do të ndodhë, përgjigjet deputetja Spahiu. Ky është një proces që do të ndodhë. Unë flasë për aktualitetin. Nuk bëjë do të parashikime. Unë shoh një impenjim maksimal të një gruaje e cila nuk është sot në bashkinë e Durrësit, por ka shumë vite që jep kontributin një sektor të rëndësishëm që ka qenë një nga drejtorit më të rëndësishme më përpara dhe shikoi seriozitetin maksimal të saj në punë, në çdo bisedë, në çdo kërkesë time, ka marrë një përgjigje të menjëhershme dhe një përgjigje që nuk është e tej kaluar. Dhe kur them nuk është e tej kaluar, është një përgjigje me këmbë në tokë. Pra, kjo zgjidhet kështu, kjo bëhet dhe kjo nuk bëhet, sepse unë mund të kem kërkesa absurde në fushën e ndërtimit. Pra, kur mua vjen qytetari me ankesën, unë bëhem me palën. Dhe në anën tjetër është kryetari i bashkisë, po bashkë me kryetarin e bashkisë është specialisti që më thotë, Plodi, kjo nuk bëhet dhe nuk bëhet se nuk realizohet se është në dëmin e tyre. Ne kemi një rast tjetër konkret. Kanë qenë disa pallate të cilat fatkeqësisht janë për të shëmbur dhe edhe janë shëmbur, kanë qenë shumë të vjetra në kohë. Dhe me drejt qytetarët vinë dhe thonin, po ne jetojmë aty. Dhe kur ti shkon përballesh me specialistin tonë, po mirë, ato të vazhdojnë të jetojnë, nëse ato nuk duan. Po ne jemi të detyruar, sepse dhe një lëkundje shumë e letë, ato kolona do t'i hedhi në tokë. Pra, unë kur më vjen qytetari, ose kur më vjen një ankes, e kam dhe brënda vetes nga profesioni, që unë do bëhem ankesën, nuk bëhem do t'me... Por, gjithmonë, duhet eksperienca në këto vite, më ka bërë që të mos kemi impulsivitetin e 10 viteve më parë. Jo, nuk duhet, sepse ai impulsivitet shpesherë të bëndë gabosh. Pra, shkolla e re më ka ulur impulsivitetin jo për të punuar, por për të logjikuar më tepër
sepse ti nuk logjikon më brenda një fushe që je, po duhet logjikosh brenda shumë fushave dhe duhet numërosh deri në 10 para se të nxjerrësh një konkluzion. Duke u ndalur te opozita në Durrës, deputetja, i cilëson miq përfaqësuesit e saj, por në këndvështrimin e deputetes, zgjedhjet duhet i fitojë Partia Socialiste. Opozita duhet të jetë fort, nënvizon zonja Spahiu. Tashti, me thënë vërtetën, unë i kam gjithë miq. Të me thënë, nuk e bëj dot kur këtë ndarjen e opozitës, dhe kur i shikoj për balë, si kundërshtar politik, pa dyshim që dëshira brënda meje është që të fitoj forca ime politike, jo për tifozlik, sepse, por sepse mendoj që kemi akoma shumë gjëra të rëndësishme për të bërë. Do të jepja maksimumin tim, në qofë se kam pas gjëra mangu deri tani, dhe mundoj që atë jepja shumë më tepër këto 8 muaj që të fitoj forca ime politike. Nuk të atë bëhem egoiste të them që shiko, ky pozicion është i imi, absolutisht, absolutisht, sepse në fund të fundit është profesioni që dominon dhe ka, ne duhet nxisim frymën e re, ne duhet nxisim brezin e ri, brezin e ri idealist, jo brezin e ri përfitus. Pra brezin e ri që kërkon të investoj për qytetin e Durrësit dijen dhe të punoj fort për të ndryshuar qytetin në aspektin pozitiv. Opozitën e shoh si forcë kundërshtare, të gjithë elementët, të gjithë emrat që lexova janë pa dyshim qytetarë dursak që kanë qënë në PD, që kanë dhënë kontributin e tyre në PD, dhe pa dyshim që po nuk pa dhe përbav një opozit të fort, nuk e cinë gjërat. Dhe me thënë, fatë mirësisht i kam provuar të gjitha stadet tani, dhe jam, si me thënë, më e kompletuar, nuk nga ana e përbaljes. Dhe them që në momenti që ne kishim një opozit të fort në parlament, edhe ne ishim çik më të stimuluar për të qenë me tentakulat ngritur gjithandej për të marrë informacione, për të qenë pavarësisht se ne na dëmtoi situata dhe jemi të detyruar që tani të jemi të lidhur me qytetarët për shkak të situatës, por në qoftë se opozita është e fortë, ecin gjërat se ngrihen problematikat. Kështu që unë shoh pozitive që të jetë një opozitë e fortë dhe të jetë një fushatë në thojza të ta thoja fushat moderne, tjetë një fushat qytetare, të kemi sa më pak debate jo konstruktive me njëri tjetri, dhe në fund fundit të shërbej dhe kjo qytetare. Njerëzit janë të lodhur, jo vetëm nga këto që nga kanë kaluar, po janë të lodhur dhe nga politika, dhe unë nisem pak edhe nga gjithmonë deklaratat e ndërkombëtarëve, ku fjalia e parë edhe e djeshmja ishte atmosferë politike polarizuar. Dhe kjo, për këtë vend vogël që jemi, ne nuk më pëlqen fare, të jemi sinqertë. Pse? Sepse nuk jemi vend i madh. Do të thënë, në kaq milion sa jemi, ne duhet të shtojmë forcat dhe duhet të ketë brenda pak adetarizëm, pra, pavarësisht se pushteti është që e madhe, dhe i kuptoj shumë mirë opozitën, të gjithë llojet e opozitave, të voglat ndaj atë që kanë filluar me një agresivitet të jashtëzakonshëm. E kuptoj që pushtetin kanë provuar, pushtetin, me thënë vërtetën, unë nga pushteti, do me thënë, thashe, vlerësoj maksimalisht forcën time politike, po se kam mendu në jërë këtë pjesën e përfitimit, ajo atë e vlerësoj qytetari, nuk mund të vlerësoj do të unë, po dhe nuk dua tani të bëj atë viktimën që të them që kam sakrifikuar asnjëherë. Ka qenë një dëshirë imja për të dhënë kontribut, por po ta shohësh me syrin pozitiv dhe mos nisesh nga përfitimi, ashtu edhe opozita po ta shohë kështu. Po ta shohim, po janë shumë idealizma këto që nuk realizohen. Nuk realizohen sepse e kemi provuar se çka ka ndodhur në pushata, po është një apel. Në fundit unë duhet ta bëj një apel, sepse ne kemi një qëllim shumë të madhë, që është qëllimi i gjithë shqiptarve. Kur themi që më shumë se 90% e shqiptarve duan që ne të bëhemi pjesë e BE-s, ne nuk mund të bëhemi pjesë e BE-s, duke patur një opozit që e lufton këtë proces. Ato po investojnë 9 milion euro, pse? Që të lidhin kryeqytetet e Ballkanit. Të lidhin kryeqytetet e Ballkanit janë projekte të mrekullueshme. Dhe nuk i lidhin kryeqytetet e Ballkanit për vetëm Ballkanin, po i lidhin që
na bëjnë ne bashkë me Europën. Ne bashkë me Europën nuk mund bëhemi duke u zënë kaq fort me njëri tjetrin. Nuk bëhemi dot. Por si vlerëson ndryshimet e fundit kushtetuese të miratuara në kuvend deputetja? Ndërkohë, ajo vlerëson se marrëveshja e 5 qershorit është respektuar nga majoranca. Kam parë me shumë vëmendje ndryshimet që kanë ndodhur që ne miratuam në seancën e fundit. Dhe duke mos qenë prezente në këshillin politik, duke mos qenë pjesë e komisionit ligjeve, nuk është aq kollaj dhe ti kuptosh, po të ulesh, të lexosh amendamentet e fundit që janë miratuar, arrin të kuptosh çdo gjë, edhe një qytetar i thjeshtë po ta shpjegosh, që nuk bëhet fjalë për një listë të mbyllur. Pra, është e sigurt që nesër në Servina është e nënta në listë dhe Durrësi maksimalisht ka marrë 8 dhe fatmirësisht unë isha e 8-a herë tjetër dhe nuk e mendoja kur që do isha fituese, po megjithatë e pranova se përfaqësoja forcën time politike dhe çfarë do lloj pozicioni, them që gjithkush duhet ta pranoj. Pse? Sepse tani ka ardhur momenti që ti je i 14-ti në listë. Po nëse ti merr më shumë se herësi, që është mbi 10.000 vota detyrimisht, ti del i pari. Kështu që o ka listë hapur dhe o ka vullnet dhe dëshirë të atyre njerëzve që janë në këtë listë. Jo, po themi tek pjesa jo fituese, po tani nuk ka më as pjesë fituese jo fituese, sepse dhe ai që është në pjesën jo fituese, nëse merr vota mbi hersin, më shumë se i pari del i pari. Pra, këtë kundërshtit të tyre unë nuk e kuptoj. Pastaj nuk duhet harrojmë ndryshimet që u miratuan në 5 qershor. Debatet mëdha në televizion, sa orë, më thoni ju mua, sa orë debat kemi humbur, jetë nga jeta jon kemi humbur duke dëgjuar debatet, që u shkel 5 qershori, po për qa u shkel 5 qershori? U shkel 5 qershori se u hap lista, apo u shkel 5 qershori sepse po kërkohet një gjë që se cila partit garoj më vete. Dhe ato partit që janë të vogla, tani u ul pragu, 1% në rang kombëtar, provuam listën e mbyllur. Unë i kam provuar gjitha, 5-ta, 2-ta, 8-ta, dhe me thëmë, i kam eksperiencat gjitha. Dhe nuk ma mbush mundje ndot njëri që ky sistem që ne miratuam me këto ndryshime që u bën të hënën, pra ku amendamentet e njërit nga kolegët e majorancës ishin më të drejta të mundshme, ku ti mund të konkurosh me të parin nëse e meriton, nëse qytetarët vlerësojnë dhe t'japin votë, mua më duken shumë të arsyeshme. A do të jetë pjesë e gardhës Klodiane Spahiu në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare që do të zhvillohen në 25 prill 2021? Ju do të jeni pjesë e gardhës? Unë patjetër jam pjesë e gardhës deri në datën 25 prill dhe ju thashë që në fillim që është dëshira ime dhe obligimi im kryesor që forca ime politike të marrë mandatin, po ta marrë mandatin vetëm. Sepse kemi provu mandate me shok, pa shok, me parti, pa parti, ta marrë mandatin vetëm. Dhe të realizoj ato detyra që i ka vënë vetes dhe që jemi në punësi për ose objektiva që i kanë vënë vetes. Ju mendoni që nuk kam unë pak kënaqësitë e mia për gjërat që nuk shkojnë mirë edhe brenda partisë, po patyshim se gjithë i kanë. Por unë them që ajo fjalia jemi më të mirët ngar, është e përsëritur, nuk dua ta them, po them që i kemi të gjitha mundësitë për të marrë dhe një mandat dhe për të bërë detyrën kryesore që kemi njërë antarësimin, që është dëshirë gjithë shqiptarëve, dhe për të arritur objektivat tona në lidhje me frenimin e rënjes ekonomisë që ndodhi për shkak pandemisë të tërmetit, me realizimin e të gjitha tyre obligimeve që kemi për njerëzit që sot e përmendëm janë me bonus qirare. Të paktën këtu në qytetin e Durrësit. Ju thash që unë doj detyrën time deri më 25 prill, nuk e di fare, nuk di se çfarë do ndodhi në të ardhmen, por unë shpresoj shumë që Durrësi të ketë element, siç u thash, të ri, figura të reja, vajza dhe gra të reja që të kenë dëshira të jashtëzakonshme që të obligohen 100% për qytetin e Durrësit. Dhe ka, jam e bindur që ka. Ka, po, ju thash, fjalia që thonë ndërkombëtarët që politika në Shqipëri është shumë e polarizuar, i largon. I largon dhe jam e bindur që se cili duhet kishte bërë punën më mirë,
për të ofruar elementët qytetar, elementët që kanë dëshirë të japin për qytetin e tyre që të ndryshojnë qytetin. Edhe unë duhet kisha bërë punë më të mirë, po me thënë vërtetën gjëja e vetme që kam patur ka qenë edhe një me shumë sinqeritet e themte, edhe një jo dëshirë, po një domosdoshmëri për të mos e harruar profesionin, sepse politika nuk është e përjetshme. Dhe është një obligimi imi, sepse është një investim, ishte një investim 25 vjeçar, jo vetëm imi, po i gjithë familjes time, dhe sakrific që unë e kam ndërtuar me thonjë. Kështu që ndoshta kjo ka qenë një pengesë vogël që për të mos patur një kohë shumë të madhe për të ulur në kafe, për të bërë shumë gjë që e shikoj në fakt pak si mangësi dhe si gjë time negative. Prandaj them që njerëz që mund të obligojnë 100%, kjo është një intervistë shumë e sinqertë, të cilën unë e bëj me kënaqësi mas 12 vjetësh se në kundërshtrimin e deputetes së majorancës, pria ka bërë progres drejt integrimit në Bashkimin Evropian, ndërsa pengesat ajo i lidh me mosdëshirën e palëve për ta realizuar këtë proces. Unë besoj që mbledhja e ardhshme ndërqeveritares për Shqipërinë dhe për Maqedoninë duhet të jetë një realitet i prekshëm për ne dhe edhe nga raporti i djeshëm. Besoj që ne, pavarësisht se ne dëgjojmë raportin, ti e dëgjon në 10 televizione, në 3 e dëgjon shumë negativ, në 3 e dëgjon bardhëzi, edhe në dy të tjera ose në një e dëgjon me nota pozitive. Po ta lexosh, më thon, un kam arritur të lexoj me që duke qenë në komisionin e integrimit, patëm mundësinë që ta kishim si raport, jo të tërë, mos them që kam lexuar të tërë, pikat kryesorë, dhe ne padyshim që në ato 17 pika që na janë lënë detyrat kemi bërë progresin e domosdoshëm. Kemi gjykatën kushtetuese që ju e dini shumë mirë që shumë shpejt besoj që do të votohen edhe anëtarët e radhës, por gjëja që s'më pëlqen është që pengesat që ndodhin nga mosdëshira e palëve që mund të jenë pjesëmarrëse për të realizuar këtë detyrë. Pra, nëse është obliguar majoranca e qeveria, duhet të jenë institucionet e tjera, sepse pa bashkëpunimi nuk ndodh. Po nëse ti ke zëra të opozitës që investohen në të gjitha format, edhe materialisht, për të kundërshtuar këtë proces, është një dëm i madh i shqiptarëve. Për shqiptarët, për të gjithë ne, por sidomos për brezin e ri. Më thënë, për atë brez që ndron aq shumë, kështu që besoj që ne do jemi pjesë e asaj tavoline të asaj mbledhje ndërqeveritare, sepse na takon të gjithve, jo majorancës, na takon, do me të duke filluar nga i që lindë sot, në këtë datë, dhe deri tek më i moshuari që është në Republikën e Shqipërisë. Përveç integrimit, ne kemi edhe detyrat e tjera, por me qënë se kjo ka qënë një detyr e shumë qeverive, besoj që qeveria jonë do të realizoj, dhe është vetëm hapi i parë. Pra, kur shikon se si ka shkuar procesi integrimit në vëndet e tjera, them që kjo është vetëm një hapi parë, sepse mbas këti hapi fillon një monitorim shumë më i fort i të gjithë detyrave të lëna. Prandaj, besoj që dhe ndërkombëtarët dhe BE-ja e ka këto obligim. Pra, e dëgjon nga zërat, nga gjithë zërat, e dëgjon që ne pa Ballkanin nuk fitojmë gjë. Duke qënë bashkë Ballkanin me Europën, pa të shqip që jemi shumë më të fortë. Dhe këto situata që kaluam, na treguan që i treguan edhe Europës, që të ndarë nuk ka realizohet asgjë. Kështu që besoj që do jetë dhe një apel shumë i fortë edhe fjala e Barlejt sot në parlament, apel për gjithë politikën shqiptare, që të ndryshoj pak dhe ne të realizojmë antarësimin në PE. Deputetja Partisë Socialiste nuk e fshehë entuziazmin dhe besimin se forca politike që ajo përfaqëson do të fitojë zgjedhjet, duke vlerësuar maksimalisht rolin e gruas. Ajo shpreh të bindur se majoranca do të marrë edhe një mandat të tretë për të qeverisur vendin. Patyshim që ne prandaj po punojmë.
Më thonë, puna po bëhet, do të thonë ju po, po pse tani ju kujtuat ju të punoni, nuk është ashtu, nuk do ta konsideroja të tillë. Organizimi i partisë ka qenë i vazhdueshëm dhe me thënë vërtetën jemi të organizuar mirë. Ka platforma digjitale tani që jemi hapa për para krahasuar me forcat e tjera politike. Kjo nuk është gjithçka, sepse padyshim betejë do të jetë betejë, u thash, sa më qytetare të jetë, aq më e vlefshme është. Por puna jonë është në çdo qeliz. A ka pak ndajsi patjetër që ka në anëtarët të partisë, a ka shtime të reja patjetër që ka, unë besoj shumë fort në punën e madhe dhe në frymën pozitive që japin gratë dhe vajzat në forcën politike. Ne kemi një organizim që besoj që ka qenë shumë mendje hapur dhe i mirë organizuar dhe i mirë menduar nga kryeministri dhe nga Lindita Nikola për të shtuar numrin e grave dhe vajzave kontribuese pa u detyruar që t'jenë antare të Partisë Socialiste në punët e mira që bëhen për vendin tonë. Pra, mjafton që ti t'jesh një profesionist i mirë, mjafton që ti t'jesh një grua e realizuar për të dhënë eksperiencën tënde, për të bërë bashk, qoftë me forumin e gruas, qoftë edhe me për të dhënë mendimin tënd ndryshe, pa qenë detyruar të jesh antare e Partisë Socialiste. Kështu që i bëj një apel çdo vajzë, çdo gruaje që mendon që mund të japi kontributin e vet, jo tek forca politike, ta japi tek forumin, ta japi tek mënyra e organizimit edhe një që ne po e shikojmë që po bëhet kudo nëpër Shqipëri, e organizuar padyshim, e drejtuar nga deputetët e Partisë Socialiste, por nuk do të thotë që fare që ti t'jesh detyruar të jesh antar i partisë. Kështu që është apeli, besoj shumë te gratë dhe vajzat. Mendoj që edhe për të bërë një punë të mirë, ne kemi forcat më të mëdha brenda vetes.